Këta kanë me met histori, jo vetëm Albini, po edhe VV-ja, kanë me met histori, këta sulmet po të paskrupullta i kanë po ndaj sistemit drejtësisë. Prej kryeministrit, te ministri, krejt. Ministra, Albulena Haxhiu, delke e bëjke protest para Ministrisë Drejtësisë. Si ministra. Prandaj, këtu o problemi si këta janë mundu tërë kohën, sistemin e drejtësisë me e gjyku, mënyrë që me përkrah, me ka për veti. Të njëjtën çështje kemi pasur, që se unë në sistemin e drejtësisë jam prej vitit 99. Të më thonë, i kom përjetu me UNMIK, me EULEX. Sulmin më të madhe ne, për shembull, edhe me, valë edhe mediat, po them, edhe mediat tona. Na s'ju kena sulmu, na kena raportu, po tash se keni marrë jo sulm. Jo, shqyqo, ti ke raportu, po ke për raportu për shembull vetëm për një rast që ka qenë rast i zi. Mirë, po 99% një kanë raste të mira, po këto si keni paraqit. Do të keni paraqit raste që janë negative. Pse edhe na nuk jemi engjëj, që mos me gabu. Nashta gabojmë edhe ka herë edhe me qëllim, nashta, po edhe pa qëllim shumicën e rasteve, mirë po, kur vlerësohet një sistem, do të marrë përgjegjësi.